Një ditë para festës Kurban Bajramit, e njohur ndryshe si Dita e Arifës, rrugët e Tetovës tradicionalisht përballen me ngarkesë të madhe në komunikacion. Çdo vit mijëra qytetarë dalin për të kryer blerjet e fundit dhe për të përgatitur për festën, gjë që shkakton kolona të gjata automjetësh në pothuajse të gjitha rrugët kryesore të qytetit. Pikërisht për këtë arsye, policia e Tetovës ka apeluar tek qytetarët që të tregojnë kujdes dhe përgjegjësi në komunikacion, në mënyrë që të shmangen bllokimet dhe problemet të shumta që krijohen gjatë kësaj dite. Zëdhënësi i sektorit për punë të brendshme në Tetovë, Fatmir Rexhepi, deklaroi për televizonin Koha se qytetarët duhet të shfrytëzojnë sa më shumë transportin publik dhe të evitojnë përdorimin e panevojshëm të veturave private. Sipas tij, një numër i madh i automjeteve në rrugë krijon tollovi dhe vështirëson qarkullimin normal, sidomos në pjesët më të frekuentuara të qytetit dhe afër tregjeve, qendrave tregtare si dhe rrugëve kryesore. Sektori për punë të brendshme Tetovë ka përgatitur plan për marrjen e masave dhe aktiviteteve gjatë festave të Kurban Bajramit, kështu që sa i përket çështjes së trafikut apo mbi ngarkesës në trafik, shfrytëzoj rastin të apeloj qytetarët që kenë kujdes, të respektojnë rregullat dhe rregulloret në komunikacion, të zbatojnë urdhrat e pjesëtarëve të policisë të cilët kryejnë rregullimin fizik të komunikacionit, të mos i parkojnë automjetet e tyre vende pa vend për arsye se në këtë mënyrë bllokohet komunikacioni dhe mos dash zoti ndonjë intervent, pra të ndihmës së shpejtë të zjarfikësve apo pjesëtarëve të policisë, dhe do të jenë shkaktarë dhe do të pengojnë arritjen në kohë dhe marrjen e masave sa më të shpejta që mos të vijë deri tek ndonjë rast i padëshiruar. Kështu që siç e dini edhe vetë janë pra përgatitjet e fundit sa i përket festës Kurban Bajramit dhe të gjitha ata të cilët nuk kanë patur kohë ditëve të kaluara, ato mundojnë që këto detyrime të kryejnë gjatë ditës së sotme, dhe siç e dini edhe vetë shumica e dyqaneve apo vendeve më frekuente në qytet janë pjesa qendrore e qytetit dhe nuk mund të mbartë të gjitha të frekuencë, pra nuk e lejon infrastruktura e cila për momentin jemi duke shfrytëzuar, dhe mirë do të ishte që të njëjtit të shfrytëzojnë transportin publik të qytetit dhe të shmangen sa më shumë pra tullovisë dhe daljes së panevojshme nëpër qytet. Nga policia, po ashtu bën thirrje që të shmanget parkimi paralel dhe parkimi në vende të ndaluara, pasi këto janë një ndër shkaqet kryesore që ngushtojnë rrugët dhe kryejnë bllokade të mëdha. Në shumë raste qytetarët parkojnë automjetet në mënyrë të parregull vetëm për disa minuta, por kjo mjafton që komunikacioni të paralizohet dhe kolonat të zgjasin për kilometra të tëra. Dita e Arifës njihet prej vitesh si një nga ditët më të ngarkuara në Tetovë. Çdo vit krijohen kolona të gjata automjetesh, sidomos në hyrje-daljet e qytetit, në afërsitë të tregut të Gjelbërt, bulevardet kryesore dhe rrugëve që të çojnë drejt lagjeve më të populluara. Qytetarët shpesh përballen me pritje të gjata dhe lëvizje shumë të ngadalta, ndërsa në disa raste komunikacioni arrin deri në bllokim total. Policia gjithashtu apeloi që qytetarët të respektojnë urdhrat e policëve të komunikacionit, të cilët gjatë kësaj periudhe dalin në udhkryqe për të drejtuar qarkullimin dhe për të lehtësuar lëvizjen e automjeteve. Mos respektimi i udhëzimeve të tyre vetëm sa rëndon situatën dhe krijon tension shtesë në rrugë. Një problem tjetër serioz që ngritet gjatë kësaj dite është pengimi i automjeteve emergjente. Kolonat e gjata dhe parkimet e gabuara mund të vështirësojnë intervenimin e zjarfikësve, ndihmës së shpejtë dhe shërbimeve të tjera emergjente, të cilat në disa raste urgjente duhet të kenë qasje të lirë dhe të shpejtë. Çdo vonesë në lëvizjen e tyre mund të ketë pasoja serioze për qytetarët që kanë nevojë për ndihmë të menjëhershme. Për këtë arsye, autoritetet kërkojnë mirëkuptim dhe bashkëpunim nga të gjitha pjesëmarrësit në komunikacion, përdorimi i transportit publik, ecja në këmbë për distanca më të shkurta dhe shmangja e lëvizjeve të panevojshme me veturë mund të ndihmojnë dukshëm në uljen e kaosit që krijohet zakonisht një ditë para Bajramit. Qytetarët shpresojnë që edhe këtë vit, përmes vetdijes më të madhe dhe organizimit më të mirë, të shmanden bllokime të mëdha dhe festa të pritet në atmosferë më të qetë dhe më të sigurt për të gjithë.